Në fshatin Buriqi Vogël të njësisë administrative të Gruamirës në bashkinë Malsi e Madhe, prej vitesh mungon ujë i pishëm. Banorët shprehen se mbushin ujë nga puset, po jetesa në këtë mënyrë është edhe e vështirë, po shteti lokal nuk i përgjigjet asnjë ankesë të tyre. Ne po ujë pishëm vjen tash 10 vjet. E kanë në lëgjë e tira, s'ne kanë në mëra si pik. Kje nuk i kra, si të ndjetën ujë të përbëjë që ma, asa e kanë në vazhdimi shtë dhe ta. Ne vetëm pi ujë pusesh. Kur ku që ne, ku mon ku? Ku shonjë vën? Bashkia ka të rapunë se janë gjem prenderë në jetë. Ka kanë pam të bëjë ose kanë bën. Po i pishim na s'kena pas kur. Shkojmë me mushim të kaj shit kur kanë edhe aty, edhe ata ja kanë në nëpërje. Uj, për ujt pishim nuk ka si herë këtu në këtë lagje. Po në zim mushim me pusa. Se afërsisht bëri që vogël është edhe këshati poshtë. Janë afer 200 shpia që ujti kur ka në bërgjë vogël, në e në ilagje manelt, por asë bërgjë vogël nuk ka uj. Ati kanë shku cizmet, zakonisht, por uj është në përje. Jo, asë kërkon, se ta vinë vetëm për vota, kurse për këta gjana tjera nuk vinë. Kryeministri Edi Rama ka marrë pjesë në inaugurimin e kanaleve vaditse në këto zona, por paradoksi më i madh është se këta banorë kërkojnë kushtet minimale të jetesës dhe mungesa e ujit të pishëm është e pafalshme. Bashkia Malësia e Madhe vijon të bëjë fushat elektorale me premtime boshe, por që banorët ende nuk kanë marrë asnjë realizim të këtyre premtimeve.